I nderuar kryetori komunës së Ferizajt, zotri Agim Aliu, të nderuar drejtor të drejtorive, i nderuar nën kryetor për komunitetet zotri Bajrami, të nderuar anëtar të kuvendit, media, OJQ, të nderuar qytetar të komunës së Ferizajt. Sot po fillojmë mbledhjen e parë të jashtëzakonshme të kuvendit të komunës dhe ju dëshiroj punë të mbarë e suksese. Randi i ditës është kë: konfirmimi i pjesëmarrjes në mbledhjen e kuvendit të komunës, miratimi i rendit të ditës, propozim vendim për ndarjen e mjeteve në shumën prej 200.000 euro në mbështetje të luftës kundër pandemisë COVID-19. Sa i përket konfirmimit, sot kemi pjesëmarrës 36 pjesëmarrës. Miratimi i rendit të ditës, a jeni që ta miratojmë këtë pikë të rendit të ditës, pasi që është edhe seancë e jashtëzakonshme, nuk mund të shtojmë pas të heqim, do thot, pikën e rendit të ditës. Kush është që të kaloj kjo pikë e rendit të ditës? Gjithë të praneshmet, tërkalon. Kemi propozim vendim për ndarjen e mjeteve në shumën prej 200.000 euro në mbështetje të luftës kundër pandemisë COVID-19. Fjalën fillimisht e ka kryetori i komunës zotri Agim Aliu. E nderuara kryesuese e kuvendit të komunës së Ferizajt, të nderuar anëtar të kuvendit, nënkryetar, drejtor, shoqëri civile, media, bashkëqytetar të komunës së Ferizajt. Fjalimin tim dua ta nis me një fjalë. Faleminderit. Faleminderit ferizajësve që po japin shembull anë kënd vendit për respektimin e masave mbrojtëse. Faleminderit mjekëve e infermierëve që po mbajnë shërbimin shëndetësor gati për të përballur me më të keqen masive të shekullit, virusin COVID-19 apo të njohurin si koronavirusi. Faleminderit policëve, zjarfikësve e trupave të sigurisë që në çdo rrugë e anë të Ferizajt shfaqin uniformën e mbrojtjes e sigurisë tonë. Faleminderit biznesmenëve, furtarëve, punonjësve të marketeve, farmacive, gazetarëve, donatorëve individual e grupor me materiale mbrojtëse shëndetësore e të tjera që dhanë pa më të voglin dyshim provimin e solidaritetit të tyre e përkushtimit për qytetarin në këto ditë kërcënimi nga kjo virozë. Të nderuar anëtar të kuvendit, këta janë heroj për i vërteti. Tek këta kemi drejtuar syt e po i besojmë jetën tonë. Falënderim e mirënjohje në emër të gjithë qytetarëve të komunës së Ferizajt. Sot në këtë mbledhje të jashtëzakonshme, ku tashmë edhe ditët e orët janë kthyer në të jashtëzakonshme, kemi një synim të bëjmë gjithçfarë mundemi për shëndetin e qytetarëve tanë. Ta mbrojmë me masa, me vendime, me udhëzime, me apele e me punë konkrete. Të nderuar anëtar të kuvendit, qeverisja ime bëri dhe po bën gjithçka që mundet në këtë drejtim. Gjithçka është e lehtë kur qytetarët dëgjojnë, binden e zbatojnë vendimet tona. Qysh në ditët e para të marsit, krijova shtabin emergjent lokal për të koordinuar të gjitha veprimet ndërinstitucionale kundrejt kërcënimit të pandemisë së virusit COVID-19. Nga më të mirët profesionistë shëndetësor, konsoliduam edhe ekipin profesional të mjekëve, duke bashkuar trupat profesionale të qendrës kryesore të mjekësisë familjare dhe Spitalit Regional të Ferizajt. Para se të paraqitej pacienti zero në Kosovë, ne vetëm kishim dërguar ekipet tona mjekësore në pikën kufitare të Hanit të Elezit për të kryer kontrollin shëndetësor të shtetasve që qarkullonin në këtë zonë kufitare. Siç tashmë e dim, nxënësve, mësimdhënësve dhe prindërve ju komunikua ndërprerja e procesit mësimor për të shmangur shpërndarjen eventuale të virusit, çka na shtyu të anulojmë të gjitha aktivitetet me grumbullim qytetarësh. Morëm vendim që të zgjateshin oraret e punës së stafit shëndetësor të organizuara në kujdestari. Ndërprerjem përkohësisht vizitat shtëpiake për nëna dhe fëmijë, si dhe morëm vendim që të reduktohen plotësisht përcjellësit e pacientëve gjatë vizitave mjekësore.
Inspektorët e komunës vepruan me njëherë. Ata kontrolluan bizneset për rritje çmimesh e zbatim të vendimeve të qeverisë së Republikës Kosovës. Çmimet e produkteve bazë nuk ndryshuan. Rritje u shënuan kryesisht në produkte higjienike, në farmaci, çka godhi drejt për drejt nga linja e furnizimit. Këtu vum në lëvizje edhe zyrën për mbrojtjen e konsumatorëve, që të denoncohen të gjitha rastet të mashtrimeve me çmime e reklamacione të subjekteve afariste. Shkollat, përveç me sasinë e zakonshme të preparateve higjienike, i furnizuan me materiale shtesë për të ngritur e mirëmbajtur nivelin higjienik në hapësirat shkollore. Nga kjo nisëm një fazë të re, jo të detyruar nga situata, por vullnet plot që ta azhësojmë çdo mundësi rreziku për qytetarët tanë. Organizisht përshkuam të gjitha institucionet publike, hapësirat me frekuentim të larë qytetar, sheshet e rrugët të qytetit për të pastruar, larë e dezinfektuar ato me preparate kimike e higjienike. Vlerësuam situatën edhe herët morëm vendimin për mbylljen e tregjeve të kafshëve, tregut të automjeteve e tregut të gjelbët, i vum drynin përkohësisht si mas për të frenuar shpërthimin eventual epidemik. Një lloj vepruam edhe me taksit, frekuentimin e parqeve zonave malore, para se ato të ndalohen në nivel vendi, ndjeva përgjegjësinë para bashkëqytetarëve tanë, të marrë vendim për të ndaluar në thojza shëtitjen e të pabindurve në dobi të shëndetit të gjithëve. Si asnjë qytet tjetër, Ferizaj arriti të dezinfektoj edhe objektet e kultit. Janë 51 xhami anë kënd Ferizajt në fshatë qytet që u dezinfektuan. Veprimtaritë biznesore të ndaluara me vendim të qeverisë së Republikës Kosovës i mbyllëm. Mbyllëm motele e konfiskuam materiale mbrojtëse shëndetësore me përjardhje të dyshimt. Bankat e institucionet tjera i detyruam të pajisin me preparate dezinfektimi në pikat e tyre të shërbimit, pa pardon kur kryefjalë është shëndeti i qytetarëve tanë. Mjekëve e infermierëve i qëndrova e për i qëndrim pranë, jo vetëm për t'i falenderuar, por edhe për t'i inkurajuar në këtë betejë të përbashkët. E për të fokusuar shërbimet shëndetësore për trajtimin e rasteve të dyshuara me COVID-19, pa të cenuar as stafin shëndetësor e as pacientët me hallet tjera shëndetësore, caktuam emergjencën primare vend e shërbim për trajtimin e rasteve të dyshimta. Me njëherë, kërkova të krijohet ekipi lëvizës i mjekëve dhe infermierëve për të intervenuar drejt për drejt në lokalitetet ku paraqiten rastet e dyshuara. Qytetarëve i bëm thirrje që të shtojnë kujdesin edhe në hedhjen e mbeturinave që të mbrohen punonësit e mirëmbajtjes nga ekspozimi ndaj rrezikut eventual. Reduktuam esencialisht stafin e komunës, ndonse pa asnjë ndërprerje po vijojmë të ofrojmë shërbime të domosdoshme për qytetarët tanë. Koordinuam veprimet me kryetarët e fshatrave dhe bashkësive lokale, jo vetëm për të njoftuar mbi mërgatën e ardhur në lokalitetet e tyre, por edhe për të shpërndar mesazhin e vetizolimit për secilin nga qytetarët me shenja vjeroze. 89 qytetarë u raportua se ardhen nga mërgata ditëve të mesmarsit, për të cilët morëm gjitha masat për të nxitur tek ata vet izolimin. Në rretëm kapacitetet e furnizimit me ujë të pishëm, e ftuam që të kursehet ujë. Me zjarret nuk patëm raste, ndonse apeluam për mos ndezjen e tyre. Vendosëm një numër telefoni për të gjitha rastet e dyshuara me COVID-19, qytetarët mjaftojnë të shtypin 194 që të marrin shërbimin e konsultën mjekësore për secilin rast të dyshuar. Banesat e vjetra i dezinfektuam plotësisht. Afro 50 hyrje ndërtesash të tilla ju nështruan dezinfektimit të realizuar vullnetarisht nga kompani Ferizajase. Ferizajasi i par i prekur nga koronavirus nuk shkeli fare në Ferizaj, nuk vizitoi as familjen, përgjithësisht nuk solli asnjë rrezik për shëndetin e Ferizajase. Ferizaj pra është pa asnjë të prekur me COVID-19, respektivisht koronavirus. Të nderuar anëtarë të kuvendit,
Përveç masave, aksioneve, vendimeve, jeta merr kuptim në solidaritetin në këto stata. Ishin e mbetën biznesmenët Ferizajës, pronarët e megamarketeve e marketeve, zinxhir dyqanesh, që bashkë me ne arritën të grumbullojnë pak ushqimore higjienike për afro 2000 familje skamnore në Ferizaj. Falënderim e mirënjohje edhe për dhjetra biznesit e tjera që organizuan privatisht, ndihmuan e po ndihmojnë këto ditë familjet ferizajase në nevojë. E kush më dallueshëm bën diferencën ndër të gjitha qytetet se sa edhe fortarët e bukpjekësit Ferizajës. Me ata u dakorduam që më nevojtarët Ferizajës qindra familje të ndihmuan me miell e 5 buk në ditë falas. E kur flasim për furnizimet me mielin, mora garancën nga furnizuesit kryesor të miellit se ky artikull për asnjë rast nuk do të mungojë në treg e rredimisht edhe në sofrat e ferizajasve. Ferizajasit dhanë edhe një provë, atë të kulturës, bindjen e përkushtimit për të mbrojtur jetën e gjithë secilit. Jo rastësisht, raportet e policisë e organeve tjera të sigurisë Ferizajnë e rendisin në majën e qyteteve me 0 raste të shkeljeve të masave e të sjelljes gjatë epidemisë. E për këtë falenderoj secilin Ferizajas veçanërisht. Unë ftova, ne apeluam, të gjithë lutëm që të shndrohet në shtëpi, kjo luftë nuk është aq e gjatë sa të mundemi qysh në fillim. Ne po ja dalim. Ferizaj ende mbetet me 0 rastet e të prekurve me koronavirus. Të nderuar antarët kuvendit, sot qeveria ime, përveç masave që lart theksova, e ndjen të nevojshme të shtoj mbështetjen për institucionet shëndetësore, për qytetarët në nevojë e për çdo mungesë eventuale në ditët tona të ardhshme të betejës. Andaj, pas një mëdyshje, me vullnetin e plot që shembulli i Ferizajt, për menaxhimin e kësaj state të lartësohet e ndiqet edhe anëve tjera, ju propozova që fondi për 200.000 euro për secilën armë në dobi të luftës sonë kundër koronavirusit. Lejoni pra edhe një herë të nderuar antarët kuvendit, ju falenderoj edhe për prezencën sot tuaj që jeni këtu në gjendje të jashtëzakonshme. Falenderoj edhe secilin nga ju që ka dhënë një kontribut jashtëzakonisht të çmuar në këtë stat. Po në të njëjtën kohë ju ftoj të gjithëve që ta vazhdojmë këtë betejë së bashku, sepse ju jeni zëri i gjithë qytetarëve të Ferizajt. Ndikimi juaj është shumë i madh dhe sidomos këtë kohë është tepër i dobishëm që edhe më shumë të shtërihet ky ndikim juaj që të fitojmë pra betejën me COVID-19. Na prifte mbara edhe në ditët në vijim dhe patyshim se ne së bashku do e fitojmë këtë betejë. Faleminderit. Faleminderit kryetar, edhe unë kërkoj një fjalë raste si antar i kuvendit. Dhe njëherë ju përshëndes nderuar kryetari komunës së Ferizajt, nën kryetari komunës për komunitete Zotri Bajrami, të nderuar drejtor, të nderuar antar të kuvendit, media që dhe shumë të nderuar qytetarë të komunës së Ferizajt. Kuvendi komunës së Ferizajt solidarizohet me të gjithë qytetarët e komunës së Ferizajt e kjo dëshmohet edhe me seancën e sotme të jashtëzakonshme, e cila është pikërisht për ndarjen e mjeteve financiare të propozuara nga kryetari Zotri Aliu, ku dje në mbledhjen e KPF-s ose Komitetit për Politikë e Financa u përkrah ky propozim nga të gjithë antarët të cilët janë pothuajse nga gjitha partitë politike të përfaqësuara në kuvendin e komunës. Sot më shumë se kur duhet të jemi të bashkuar, të jemi një dhe të përkrojmë njëri tjetrin dhe të gjitha familjet në nevojë me një qëllim të përbashkët. Ta tejkalojmë këtë gjendje jo të favorshme për ne, sa më mirë kur e dim se rastet e prekura nga COVID-19 po shtohen në botë e fatkeqësisht edhe në Republikën e Kosovës. Fatmirësisht në komunën e Ferizaj deri më tani nuk kemi asnjë rast, duke ju falenderuar qytetarëve për mobilizim, për të vetë izoluar, për të shmangur kontaktet me njëri tjetrin dhe duke ju përmbajtur të gjitha udhëzimeve të propozuara nga institucionet e Republikës së Kosovës. Mbështesim dhe falenderojmë të gjithë stafin shëndetësor, institucionet lokale, përkatësisht shtabin emergjent dhe kreun e komunës së Ferizaj Zotri Agemaliu, të cilët që nga fillimi, para se të mirën vendimet në qeverinë e Republikës së Kosovës,
kanë marrë mosat dhe janë në gatishmëri për t'i dalë balë kësaj sfide në të cilën gjindemi për parandalimin e kësaj pandemie. Një falenderim i veçantë për mantelbardhët, Policinë e Kosovës, kompanitë publike, furtorët dhe gazetarët, të cilët janë në krye të detyrës, përderisa ne të tjerat po qëndrojmë në shtëpi ashtu siç na kanë rekomanduar. Anëtarët e Kuvendit të Komunës së Ferizajt, në çdo situatë deri më tani kanë treguar solidaritetin dhe mbështetjen për qytetarët e komunës son në nevojë. Edhe këtë herë dua ta përmend zotri Lulzim Abazi, i cili ka dhuruar QKMF-s 2 aparate për prodhimin e oksigjenit me pajisje përcjellse, të cilin e falenderojmë për kontributin e tij mjaft të nevojshëm për trajtimin e pacientëve, sidomos në këtë kohë tani kur përballemi me këtë gjendje. Gjithashtu dua ta falenderoj edhe Lulzim Grajincën dhe shumë bizneset të tjera që vazhdimisht janë në terren duke ndihmuar familjet në nevojë, e sidomos ato me asistencë sociale, me pako ushqimore, higjienike dhe me miell. Andaj, sot bashkarisht po bëjmë një hap të mirë dhe shumë të rëndësishëm për komunën tonë, i cila është shembull për menaxhimin e kësaj sfide me pandeminë COVID-19, duke përkrahur këtë propozim dhe duke hapur rrugën tutje për përkrahjen e të gjithë qytetarëve për të përballuar më lehtë këtë gjendje. Ju faleminderit. Të nderuar anëtar të Kuvendit, unë e hap diskutimin. E ka fjalën Gjevat Sallahu, pastaj e vetare. Përshëndetje për gjithë, nderuar anëtar të Kuvendit, nderuar vetor, në emër të kolegëve të subjektit që takojmë, ne ofrojmë mbështetjen tonë dhe t'i bashkangjitëm edhe shtopit emergjencë për këteta derisa ta kalojmë këtë situatë. Ne ftojmë edhe subjekte tjera që mos reflektojmë në emër të subjekteve derisa ta kalojmë këtë situatë emergjente, po t'i bashkohemi ekipeve emergjente, aty ku mund të japim kontributin tonë dhe ta kalojmë këtë situatë. Ju faleminderit. Faleminderit i nderuar. Fjalën e ka kërkuar edhe e vetora Azemet në rregull atëherë, po Ylka. Faleminderit kryesuese, përshëndetje i nderuari kryetari Aliu, anëtar të Kuvendit Komunal, ekzekutiv, media, shoqëri civile. Fillimisht në emër të grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike të Kosovës, kisha me dashur me i falenderu gjithë mjekët, infermierët, stafin policor dhe gjithë ata që po kontribuojnë për të i kaluar sa më lehtë këtë pandemi. Duke parë gjendjen në cilën po përballemi, ne anëtarët e Kuvendit Komunal Ferizaj shprehim gatishmërinë për një seancë të jashtëzakonshme për t'u dhënë ndihmë atyre që kanë më së shumti nevojë në këtë ditë sfiduese për vendet dhe mbar botën. Nuk është koha për politikë dhe për promovimin e liderëve tanë. Të bëhemi të gjithë bashkë dhe të lëmë anash bindjet tona politike, vetëm që të ndihmojnë qytetarëve që qytetarët tonë mos ta kenë edhe këtë barë në këtë ditë sfiduese. Falenderoj kryetarin Aliu që respektoi iniciativën tonë që të ndahen këto mjete financiare për familjet e nevojë. Kërkesa doli direkt nga kryetari Aliu. Qëllimi është t'u dalë në ndihmë qytetarëve dhe atyre që po merren me menaxhimin e situatës. Pak që pesh e kujt ishte ideja apo kërkesa. Në praktik tashmë zbatuar në disa komuna. Afarez dhe qytetarët tonë dhe vullnetarët po tregojnë një iniciativë shumë të mirë për të ndihmuar qytetarëve tonë dhe t'u gjenden afër. Ndihem jashtëzakonisht mirë që anëtarët e komunës tonë e mirëpritën këtë seancë të qëllimit human. Andaj qytetarët e dashur të respektojnë vendimet e qeverisë, që të qëndrojnë sa më pranë shtëpive tona dhe të mbrojnë shëndetin tonë primar jetek në këto ditë të rënda. Qyteti im qytet shembull për menaxhimin e situatës dhe krejt në fund dua të falenderoj jashtëzakonisht shumë kompaninë pastërtia, kompaninë për menaxhimin e mbeturinave, të cilët punuan me një fluks edhe më të madh për të menaxhuar situatën dhe të jetë një ambient sa më i pastër. Të falenderit shumë të dashur qytetarë, që jeni aq të kujdesshëm, aq të vëmendshëm të ruani shëndetin tuaj dhe të reflektoni në shëndetet e tjerëve. Faleminderit.
Faleminderit. Yll ka fjalën e ka Arjan Injeri. Faleminderit kryesuese, përshëndetje kryetar Aliu, përshëndetje gjithë pranishëm. Si PDK do të përkrahim këtë propozim vendim nga ekzekutivi komunal. Konsiderojmë që ndarja e këtyre mjeteve do ndihmojë sadohudo organet komunale në punën e tyre kundër luftës së pandemisë së virusit korona-19. Si qytet kemi fatin që ende nuk kemi asnjë rast të shpërndarjes së virusit në shtetin tonë, përveç që do të jetë Mirit i cili ka qenë jashtë vendit, cilit i urojmë shërim sa më shpejt. Njëherë përgëzojmë do të ekzekutivin komunal, personelin mjekësor, policët dhe gjitha strukturat të cilat janë duke u përballur direkt me luftimin e kësaj pandemie. Ne kemi parë këto ditë ndihma të familjeve me nevojë, dezinfektim të qytetit, dezinfektim të objekteve banesore dhe shumë aktivitete tjera nga ekzekutivi komunal, por edhe ndihma nga njerëzit vullnet mirë, të cilët me këtë rast duhet përshëndesi edhe kolegët tonë për solidaritetin që kanë treguar, por edhe gjithë biznesmenët dhe qytetarët tjerë, të cilët kanë ndihmuar të tjerët në këtë kohë. Prandaj si PDK përkrahemi këtë propozim vendim dhe urojmë që sa më shpejt të kalojë kjo pandemi. Njëherë kërkojmë nga qytetarët që të respektojnë gjitha udhëzimet e dhëna nga institucionet shëndetësore për të mirën të shëndetit tonë, familjeve tona dhe gjithë qytetarët. Faleminderit. Faleminderit Arjan. Fjalën e ka kërkuar Bariu Iseni. Pastaj në kryetarin falë. Nderuara kryesuese, antar të qeverisë komunale, nderuari zoti kryetar, të nderuar kolegë, përfaqësues të mediave e të shoqërisë civile, të dashur qytetar të komunës së Ferizajt. Ju përshëndes të gjithëve me shumë përzemërsi. Natyrisht unë përkroj iniciativën për mbajtjen e kësaj seance të jashtëzakonshme, e cila është në harmoni me interesin e qytetarëve në rrethonat e përballjes me pandeminë e koronavirusit. Askush në komunën tonë më vështirë se unë nuk e ka përjetuar gjermësot këtë përvojë me këtë rrëmik të padukshëm. Dhe lutem që askush mos ta përjetoj. Unë jam nënë e një pacienti me koronavirus i cili po shërohet në Prishtinë. Pra, djali im i mirë fatkeqësisht u identifikua dhe u infektua në një udhëtim zyrtar në Gjermani. Pas kthimit nga aeroporti u fut në karantinë dhe prej aty u transferua në spital. Ai pra fare nuk ka qenë në shtëpi, në Bibaj ku jetojmë ne. Por nga faqja zyrtare e komunës tonë u plasuan të gjitha mediat me një lajm të rrem se u izolua fshati Bibaj. Ky lajm i rrem ishte shumë shqetësues për të gjithë qytetarët e sidomos për ata të fshati Bibaj, për shkak të frikës, të panikës së jashtëzakonshme që kishte shkaktuar. Kjo ishte pasi që informatorët nga njerëzit e njohur të pushtetarëve të komunës tonë, e sidomos nga njerëzit e kabinetit të kryetarit, të cilët i menaxhojnë informatat dhe dezinformatat, që lidhje pa lidhje i publikojnë në faqen zyrtare. Të nderuar kolegë, shumë nga juve ju kam dëshmitar që sigurisht nuk kisha as unë më shumë kohë se 20 minuta kur isha e njoftuar që djali im ishte i prekur nga koronavirusi. Kur ju më pyetët se cili ishte personi në fjalë. Dhe të gjithëve sinqerisht ju kam përgjigjur që fjala është për djalin tim. Pra, a nuk ishte më e lehtë dhe më e sinqert që mua si banore e Bibajve të më bëhe një telefonat, e jo nga kabineti kryetarit të thirrej e të shthirrej i gjithë fshati, kush kënd mojke, për të marrë informatat për rastin e fjalë, pikërisht duke i ditur që fjala ishte për djalin tim. Siç thash, ka qenë më e lehtë që informacionet të mirën nga unë, edhe unë kam prit një thirrje nga vetë kryetari Aliu, si gjest edhe i mirësjelljes së tij, duke pas parasysh se unë jam përfaqësuese e popullit në kuvendin e komunës ku është kryetar zotëri Aliu. Diçka që nuk ndodhi, qytetar dhe ju bashk kolegët e me.
Kaq ishte interesimi i kryetarit Aliu për qytetarët e vetë. Kjo tregon shumë për të. Por unë i falenderoj të gjithë juve kolegë, të gjithë qytetarët, për interesimin në cilën do mënyrë që kanë bërë për këtë rast. Unë e përkro vendimin për ndarjen e mjeteve të propozuara për këtë qëllim dhe dëshiroj që ato të arrijnë destinimin e vetë, pa ngjyrime politike, sepse shpesh herë ndihmat e pakot e ndryshme sociale nuk kanë preferuar në adresën e duhur. Të nderuar kolegë, nga kjo foltore dëshiroj të përkrohi, inkurajoj dhe falenderoj të gjithë institucionet shëndetësore, Policinë e Kosovës, Zjarr Fiksit, por edhe ata të gjithë që po punojnë në çfarëdo mënyre për përballimin e kësaj të keqe për të gjithë. Përgëzoj dhe falenderoj të gjithë qytetarët të cilën po tregojnë disiplinë në zbatimin e masave të rekomanduara nga profesionistët dhe shteti. LDK-ja në Ferizaj është pjesë mbështetëse e këtij procesi pa asnjë hezitim. Ne kërkojmë angazhim të shtuar të gjithë neve që të parandalohet, të përballohet e të tejkalohet sa me pak pasoja kjo e keqe. Shumë e sigurt që bashkë do t'ja dalim. Ju uroj shëndet të gjithëve. Faleminderit. Faleminderit. Fjalën e ka kryetari i komunës zotri Aliu. Nderuar zonja Hyseni, mua më vjen keq për rastin që ka ndodhur, po këtë fatmirësia e rastit është megjithatë që ka përfunduar në karantinë e pastaj si rezultat i karantinës, respektivisht të simptomeve të para, ka përfunduar në IKSHP, pastaj edhe në klinikën infektive. Edhe me këtë rast njëherë ju uroj shëndet edhe që të kthehet në familjen e tij. Kuptoj emocionin tuaj, po kjo nuk do të duhet shërbente që të shprehim lefi, sepse në fundit secili qytetar i komunës së Ferizajt e din çfarë ne po bëjmë, e din edhe ata që po i mbështesim. Nuk është unë s'kam komunikuar me familjen tuaj, unë kam komunikuar me pjesëtar të familjes tuaj, se i përket informacionit të plasuar ka qenë një keq kuptim në mes institucioneve të caktuara duke përfshirë hallkat të cilat janë në kodët të këtij menaxhimit të kësaj situate, sepse dihet fakti se komuna e Ferizajt as nuk e ka kompetencë që të shpall zonën e karantina apo të ngjashme, sepse është kompetencë e këtij të kujt, ne nuk mund të shpallim, por ashtu është dhënë informacioni nga institucionet përgjithëse dhe ka qenë keq kuptim dhe është bërë pastaj edhe në faqen zyrtare. Ju e dini që unë kam reaguar dhe kam postuar në qëndrimin tim zyrtar, ku pastaj është sqaruar gjithçka, por nuk ka qenë përgjegjësia direkte jona sa institucioneve të tjera, sepse është keq kuptuar rasti duke u menduar se kanë ndodhur në fshat, pastaj është sqaruar. Por me rëndësi është që jetë miri është mirë, edhe e vetë ka dhënë personalisht mesazhe të mira, ndërsa unë kam komunikuar me familjarët tu, nëse s'kam thirrë ty personalisht, unë kam komunikuar me familjarët tu dhe kam kërkuar pikërisht që të bartin mesazhin tim tek ju, nëse ai s'është bartur, mua më vjen keq, por s'është përgjegjësi e imja. Faleminderit kryetar. Fjalën e ka kërkuar dhe nën kryetari për komunitetin zotri Bajrami. Nderuar kryetar zotri Aliu, nderuar kryesuese, të nderuar drejtarë të drejtorive të përgjithshme, të nderuar asamblesë të kuvendit të komunës Ferizaj, të nderuar media dhe ju gjithë qytetarë të cilët e përcjellin live këtë emision. Unë thjesht dua ta falenderoj me të bardhat shumë për të gjithë kohën dhe mundimin e tyre që po vendosin në këtë luftë të kësaj epidemie. Faleminderit në emër të gjithëve sepse jeni pjesë e një panorame më të madhe dhe po bëni përpjekje të ndihmoni në parandalimin e këtij virusi. Ju jeni ata që i mbani të gjithë të sigurt, ju po e siguroni mbrojtje për të gjithë në të radhitur vërtet në vijën e parë si gjithmonë duke angazhuar dhe kontribuar për të gjithë për të shpëtuar jetën e çdo kujt. Në emër të qeverisë sonë, të qytetit dhe popullit, ju falenderoj për punën tuaj të guximshme gjatë kësaj krize historike për mbrojtjen e njerëzve më të rrezikuar në qytet. Në këtë kohë tepër provuese për tërë botën edhe për shtetin dhe qytetin tonë.
Ne jemi shumë mirënjohës dhe krenar edhe për shërbimin policor dhe zjarrfikset në Ferizaj, që me përkushtimin e tyre po duket edhe dukshmëria juaj në rrugë dhe zërat tuaj në radiot dhe telefonat po bëjnë kaq shumë për të siguruar njerëzit dhe qytetarët tanë. Ne jemi sfiduar me burimet dhe me shumë pasiguri për ata që qëndrojnë përpara, për duke punuar së bashku dhe duke theksuar masat e shëndetit publik, ne do të adhurojmë në këtë krizë dhe do të dalim të fortë. Falenderoj mediat, gazetarët, si ata lokale dhe ata qendrore të cilët kanë punuar me kapacitet dhe në funksion të transparencës së plotë, duke lëshuar komunikata, njoftime, informata dhe këshilla për publikun dhe qytetarët me qëllim që ata të jenë mirë të informuar dhe me kohë. Falenderojmë kompaninë Pastërtia, gjithsesi njësinë operative në Ferizaj, e cila me kapacitetet që posedon mundohet që rrugët të dezinfektohen, të pastërohen dhe ato të mbajnë sa më mirë dhe pastër për të luftuar këtë pandemi ku në prirje qëndron Drejtoria e Shërbimeve Publike dhe Emergjente. Virusi korona, siç njihet edhe me COVID-19, e ka përkursuar gjendjen e të gjithëve, por ndikim ka më shumë të familjet skamnor, përveç problemeve dhe vështirësive dhe sfidave që kanë ato grupet e komuniteteve që jetojnë si skamnor në vështirësi. Sot, më shumë se kur, më parë ka nevojë për përkujdesje nga bamirësit, nga donatorët, organizatat e ndryshme dhe nga vetë institucioni në kërkesat e tyre esenciale. Gati të gjithë pjesëtarët e komuniteteve që jetojnë, që janë qytetarë të Ferizajit, jetojnë në varfëri dhe mezi kanë mjete për t'i dalë në banë e lere me të kursejnë. Sendet ushqimor dhe ato bazike për jetë janë kryesisht ato me të cilat kërkohen nga këto komunitete. Kur dihet mirë se pjesa dërmuese e familje jetojnë në kushte të vështira, andaj kërkohet të ndërmerren hapa të përdhënien e mundësive në mënyrë të barabartë në përfshirje në sistem dhe të përfitojnë nga të gjithë ndihmat që u takojnë. Ne kemi pasur edhe një takim të djeshme me Komitetin Komunal për Komunitete që para jush kemi pru edhe një rekomandim të rritën do thot familjet në asistencë dhe të jemi pjesë e ndarjes buxhetore, posaçërisht për një numër më të konsiderueshme. Unë ju falenderoj gjithëve, faleminderit. Faleminderit nën kryetar. Fjalën e ka Amir Xhepi, pastaj Hatice Bunguçerimi. Faleminderit kryesuese, nderuar kryetar, të nderuar drejtar, anëtar të kuvendit. Sot një falënderim i veçantë për gjithë ata që janë në krye të detyrës në luftimin e kësaj pandemie. Faleminderit kryetar që respektove vullnetin e anëtarëve të kuvendit për thirrjen e kësaj seance të jashtëzakonshme. Unë dua t'i falenderoj edhe anëtarët e kuvendit, gjithë ata që nënshuan listën për një thirrje e seancës së jashtëzakonshme dhe gjithë ata që nuk kanë rrinë me i taku për shkak që disa kanë jetuar nëpër fshatra. Ndërsa unë kam edhe një kërkesë të shikohet mundësia për me ndihmu ndërmarrjet publike, siç e dinë disa prej tyre gjatë këtyre muajve nuk munden të i bëjnë inkasimet. Faleminderit që. Faleminderit. Fjalën si përfaqësuesi i grupit AK-s e ka njëherë Xhaviz Ariçi, pastaj vazhdojmë. Faleminderit kryesuese, i nderuar kryetar Aliu, të nderuar anëtarë të kuvendit, kabinet qeveritar, media, shoqëri civile. Sot jem këtu në një seancë të jashtëzakonshme, sepse vërtet në Kosovë dhe gjithë botën po e kalojmë një gjendje të jashtëzakonshme për shkak të përhapjes së pandemisë globale, e cila tani më ka përfshirë të gjithë pa përjashtim dhe unë kam mendu që do t'jetë një seancë e shkurtër për të marrë një vendim që është obligimi joni për të dalë ndihmë qytetarëve tonë të komunës së Ferizajt, për aq sa mundim edhe sa ke mundësi, por që
nuk ka mendu se do të ketë edhe diskutime edhe politike, edhe emocionale, edhe tulifare. Megjithatë, unë e falenderoj kryetarin Aliu dhe qeverinë komunale për gjitha veprimet që kanë ndërmarrë në funksion të parandalimit të përhapjes së pandemisë, respektivisht të virusit korona, që ka përfshi gjithë globin, edhe Kosovën, dhe fatkeqësisht edhe komunën e Ferizajt, por që bëhet fjalë për një person i cili nuk ka pas kontakt me qytetarët tanë dhe nuk ka pas deri më tani përhapje të kësaj sëmundje ose të kësaj pandemie. Nisur nga kjo, ne nuk do të thotë që jem të bën ku me ditë çfarë pune sot me shpërndarjen ose me marrjen e vendimit për shpërnda një ndihmë prej 200.000 eurës, sepse kjo shumë është jashtëzakonisht e vogël për nevojat që ka komuna jonë dhe qytetarët tanë. Por fatmirësisht në komunën tonë nuk kem prekje ose shpërndarje të virusit dhe kjo s'do të thotë që nëse në kuptimin shëndetësor jemi mirë akoma, që do të jem edhe më tutje, sepse është e pamundur të ketë përcaktim real se do të ketë apo s'do të ketë zhvillim të mëtejmë të përhapjes së kësaj sëmundje, por pasojat nuk janë vetëm në shëndetësi, pasojat e kësaj pandemie janë në të gjitha lëmit e jetës, edhe në ekonomi, edhe në ndërmarrësi, edhe në shëndetësi, edhe në gjithë, edhe në kulturë dhe sport e të gjitha. Si që dini, tani çdo gjë më është bllokuar, dhe duke ditur se nuk ka përkufizim kohor, ne duhet jem të përgatitur që edhe më tutje të mendojmë dhe të veprojmë për përkrajet qytetarëve të komunës sonë. Unë e përgëzoj kryetarin Aliu për gjitha veprimet, edhe për propozimin aktual që ka për marrjen e vendimit për të ndarë 200.000 euro, por ne duhet jem përgatitur si kuvend që të shqyrtojmë mundësinë e eliminimit të ose heqjes së ndonjë projekti për vitin 2020, në mënyrë që të kemë jetën në dispozicion për të përdorur edhe më tutje edhe për ndërmarrjet publike që i shërbejnë qytetarëve këto, edhe për gjitha aspekte tjera dhe sidomos për pajisje shëndetësore, për t'u dalë në ndihmë mjekëve, infermierëve, të cilët janë në frontin e parë për të parandaluar këtë epidemi, por edhe të gjitha atyre që janë ballë punës së tyre ose detyrave të tyre që dalin nga institucionet e vendit, por edhe nga komuna jonë që janë policia, FSK-ja, zjarr fiksit, e të gjitha ata. Por falenderuesi më i madh, respektivisht atë që duhet ta falenderoj më shumë të janë qytetarët e komunës sonë, se ashtu siç tha kryetari, vërtet kanë qenë të ndërgjegjshëm dhe kanë qenë jashtëzakonisht në krye të detyrës për të respektuar vendimet edhe të qeverisë komunale, edhe të qeverisë së shtetit, edhe të personelit shëndetësor, respektivisht të Institutit Kombëtar të Shëndetësisë, dhe fal bashkëpunimit të ndërsjellë me qeverinë komunale dhe qytetarët, tani komuna Ferizaj mund të themi se është një ndër komunat më të mira në këtë punë dhe në këtë drejtim dhe jem në një gjendje jashtëzakonisht më të mirë se të gjitha komunat tjera. Unë mendoj se propozimi për ndarjen e këtyre 200.000 eurove do të ishte më mirë që të shiqohet, të eliminohet një projekt, siç e thash, ose ndonjë projekt, sepse dhe ashtu nëse vazhdojmë me këtë situatë çfarë jemi, shumë projekte do të ngelin pa u realizuar në këtë vit për shkak të rrethonave që janë krijuar, dhe të kemë jetën në dispozicion që kryetari me qeverinë komunale, por në bashkëpunim edhe me kuvendin, që në nevojat që do të paraqiten do ta ketë mundësinë që të ndërhyjë dhe të ju del në ndihmë qytetarëve, sepse është obligim i të gjithë neve, por në radhë parë është obligim i kryetarit komunës dhe ne nuk duhet të jemi pengesë si kuvend që kryetari ndërmerr hapa veprues për të ndihmuar të gjithë ata që kanë nevojë në të gjitha drejtimet, por në radhë parë në drejtimin shëndetësor. Ne e përkrahemi propozimin dhe jem që
të mos politizojmë shumë, të mos merremi me politikë në këto ditë kur duhet merremi me shëndetin e qytetarëve tonë dhe të jemi të kujdesshëm, të vazhdojmë të respektojmë të gjitha rregullat e përcaktuara nga ata që janë më përgjegjësit për këtë çështje. Kryetar, faleminderit edhe një herë për punën që keni bërë ju dhe qeveria juaj komunale. Faleminderit. Faleminderit, nderuam. Fjalën e ka vetore Azemi, pastaj Hatixhe Bungu Qerimi. Faleminderit kryesuese, të nderuar qytetar, i nderuar kryetar, drejtor drejtorive, media, gazetar dhe ju koleg asambles. Sot nuk është koha që të flasim shumë, është koha që të punojmë shumë e të veprojmë shpejt. Virusi COVID-19 ka përfshi botën. E në çfarë gjendje jemi ne, më së miri po e citoj vlerësimin e sekretarit të përgjithshëm të Organizatës së Kombeve të Bashkuara, Zotri Antonio Guterres, ku bëri thirrje për një përgjigje globale më të fuqishme dhe efektive ndaj kësaj pandemie. Ai theksoi se një gjë e tillë është e mundur vetëm nëse të gjithë bashkohen dhe harrojnë lojrat politike dhe kuptojnë se në pyetje është fati i njerëzimit. Andaj, duke ndjekur nga afër dhe në vazhdimsi gjendjen aktuale në Kosovë, në veçanti në komunën tonë, lëvizja vetëvendosje ka mbështetur dhe mbështet nismën për këtë seancë të jashtëzakonshme. Ashtu siç e tha dhe kolegu në fjalë, ne jemi të gatshëm që të bashkëpunojmë me shtabin emergjent për menaxhimin e krizës së shfaqur me rastin e kësaj pandemie. Andaj krejt në fund, më lejoni të i falenderoj punëtorët shëndetësor, policinë, FSK-n, inspektoriatin komunal, shtabin emergjent, pastërtin, punëtorët që punojnë në veprimtari të ndryshme afariste, konform vendimeve të qeverisë. Faleminderit. Faleminderit të nderuar. Fjalën e ka Hatixhe Bungu Qerimi, pastaj Hysnia, po e shoh që nuk është këtu njëherë. Nderuar kryetar, nderuara kryesuese, nën kryetari komuniteteve Zotri Bajrami, kabinet qeveritar, ju antar koleg asambles, shoqëri civile, media, ojo që përshëndetje qytetarë të nderuar. Mbledhja jonë e sotme do të thotë shumë për qytetarët tonë. Prania jonë në këtë seancë të jashtëzakonshme nënkupton solidaritet me të gjitha ato familje që janë duke u përballur me pandeminë COVID-19. Sot jemi mbledhur këtu, ta ndihmojmë njërin tjetrin pa parulla politike duke i kontribuar të mirës publike. Përgëzoj kryetarën e komunës Zotri Aliun dhe stafin e drejtorëve se me angazhimin e tyre të pashoq janë duke arritur ta menaxhojnë me shumë profesionalizëm pandeminë COVID-19. Çdo përpjekje jona në këtë drejtim është një mundësi për të bërë hapa para në luftën kundër kësaj pandemie globale. Në kuadër të kësaj pike të rendit të ditës, unë propozoj të krijohet një komision i cili do të menaxhonte këto mjete për luftimin e kësaj pandemie. Ky komision përbëhet nga një përfaqësues i secilit subjekt politik dhe nënkryetari për komunitete, ndërsa kryesuesi i komisionit të jetë vetë kryetari Alio ose një emër tjetër që propozohet nga kryetari. Ky komision do të ketë bashkëpunim të ngushtë me përfaqësuesit e fshatrave dhe lagjeve të qytetit, ku si rol kyç këta përfaqësues të fshatrave dhe lagjeve do të kenë kompetencë menaxhimi rreth gjendjes ekonomike të familjeve që jetojnë në kushte të varfërisë absolute dhe rasteve të familjeve që supozohet që janë prekur nga virusi COVID-19. Mendoj se një qasje më gjithëpërfshirëse i ndihmon planit cilit po tentojmë ta parandalojmë këtë pandemi. Komisioni përbër nga gjithë këta përfaqësues ka të gjithë autoritetin edhe për të bërë analiza të mëtejme në lidhje me gjendjen për të konstatuar
edhe për periudha kohore në rast të kozgjatjes së pandemisë virusale. Nëpërmjet analizave të mëtejme, ne duhet të diskutojmë plane tjera rreth gjetjes së burimeve financiare për ndihmuar familjet në nevojë dhe sektor tjerë publik. Uroj që gjithë përpjekja jonë për unifikim të rezultojë në një zgjidhje ku kjo situatë aktuale të jetë vetëm një njoll e vogël e historisë tonë që në të ardhmen të krijojmë qasje të tjera diverse për të parandaluar epidemi globale. Të jemi të sigurt se çdo tentativë e jona për bashkëpunim dhe fati shumë qytetarëve tanë, të cilët janë të varur nga vullneti dhe gatishmëria jonë për t'ju gjendur pranë. Prandaj, shpresoj se me implementimin e këtij subvencioni do të jetë një ndihmë e konsiderueshme tash për tash për banorët e qytetit tonë. Edhe unë falenderoj secilin qytetar dhe në veçanti të gjithë ata që janë në vijën e parë të frontit dhe që po e luftojnë këtë pandemi globale. Faleminderit. Faleminderit. Fjalën e ka Hysnie Shamulli, pastaj Gzim Kokollori. Përshëndetje për gjithë pranishmit, i nderuar kryetar, e nderuar kryesuese, të nderuar anëtar të kuvendit dhe të nderuara media. Dua të shpreh shqetësimin tim që sinqerisht dal nga dal këtë kauzën e COVID-19, që është fatkeqësi për gjithë popullin tonë dhe gjithë globin me sa po shihet, po e shfrytëzojmë për të bërë një farë promovimi politik për secilin nga ne. Si anëtar të kuvendit të gjithë e dim ku nisi, kush e tha, kush e refuzoi, kush e solli këto e tjerë e tjerë. Unë dua të përgëzoj edhe kryetarin edhe gjithë stafin për punën e mrekullueshme që është bërë, realisht fal angazhimit të mantelbardhëve, drejtarëve dhe përkushtimit qytetarëve, Ferizaj sot nuk ka asnjë të infektuar. Përpos jetëmiret që nuk ka shkel në Ferizaj dhe ju urojmë shërim të shpejtë. Sa i përket meje, realisht nuk isha planifikuar të dalë sot, por e ndjeva obligim moral që të falenderoj të gjithë përveç stafit mjekësor, dua të falenderoj prindrit, nxënësit dhe mësimdhënësit që janë përgjigjur kaq zëshëm thirrjes së drejtorisë arsimit dhe qeverisë për të vazhduar me mësimin online, proces i cili po rezulton mjaft i suksesshëm. Faleminderit gjithëve, dalshim faqe bardhë. Faleminderit. Gzim Kokollori ke fjalën. Faleminderit kryesuese, përshëndetje kryetar, i nderuar ekzekutiv, të nderuar koleg asambles. Tu po flitet për politik, mendoj që politikën kryesore e filloi kryetari dhe kryesuesja, pasi që kryesuesja nuk ishte sinqert në prezantimin e pikës rani ditës për treguar se kjo ishte iniciativë të asamblestave tonë të nderuar, Amirit Ylkës dhe Hysnies. Njëkohësisht falenderoj natyrisht edhe ekzekutivin për gatishmërinë, por kjo është një vendim i kuvendit. Gjithsesi që në këtë fjalim të kryetarit nuk prita në asnjë formë që të përvetësohet ky destinim, por prita që gatishmërinë tonë për të ndihmuar secilin që ka nevojë në këtë situatë, këtë në jap një plan detaj se si do të shpërndohen këto mjete, cili është plani se si çka do të bëjmë me këto 200.000 euro, cili është plani real. Unë mendoj që kjo do të ishte të dur të prezentoj këtu nga kryetari Aliu dhe sigurisht edhe natyrisht të tregoj edhe veprimet siç i tregoj se çfarë ka marrë qeverisja komunale deri më tani. Ne deri më tash secili prej neve që foli këtu
edhe në për intervistat të ndryshme, falenderojmë në veçanti stofin shëndetësor, falenderojmë stofin shëndetësor. Mendoj që stofi shëndetësor në Ferizaj sot ka nevojë për mbështetje reale, konkrete, jo vetëm për falenderime, sa për të marrë pëlqime apo për të thënë që po ja din hallin stofit shëndetësor. Konkretisht për këtë çështje kam një propozim. Propozimi im do të ishte që përveç këtyre 200.000 euro që mund të përdoren nga qeverisja komunale, të ndahet një shumë tjetër, të hiqet një projekt i vogël, të hiqet një 200.000 euro tjetër që sadopak të zbuten pagat që kanë mbetur pa i marrë punëtorë shëndetësor, që janë të përfshirë me Caritas Kosovën, që janë të përfshirë edhe me kontratat të ndryshme mbi vepër. Pasi që ata janë njerëz sikur gjithë ne, dhe natyrisht ata kanë nevoja esenciale për të blerë edhe ushqime në këtë kohë krize, por natyrisht edhe pajisje tjera për familjen, edhe pajisje tjera higjienike. Besoj që edhe kryetari, edhe ekzekutivi, por edhe gjithë anëtarët e Asamblesë Komunale do ta mbështetin në këtë iniciativë, këtë propozim që të ndohen plus 200.000 euro ekskluzivisht për këta punëtorë shëndetësor dhe sadopak të zbutet gjendja e tyre financiare. Falenderoj edhe një herë paraprakisht që po supozoj që do ta mbështesni këtë propozim. Faleminderit. Fjalën e ka Burim Karameta. Faleminderit. Në libra tonë të shejt, që mos shumë të në këtë kohë kemi nevojë edhe për Zotin, thuhet që ata të cilët nuk falenderojnë dhe përgëzojnë njerëzit të cilët bëjnë punë të mira, nuk janë të falendruar të përgëzuar nga Zoti. Kështu që më lejoni, i nderuar kryetar, kryesuese kabinet qeveritar, t'ju falenderoj për punën e bërë deri më tani. Gjithashtu, iniciativat individuale, si që është Lulzim Grajinca me bashkëpunëtorët e tij dhe Lulzim Abazi, të cilët ndihmuan pikërisht me artikujt më të nevojshëm dhe më të ndihshëm që ne kemi nevojë. Patjetër që duhet të falenderojmë trupat mbrojtëse, policinë, zjarfiksat, punëtorët shëndetësor ku janë mjekët dhe infermierët dhe stafi tjetër mbështetës. Mirë po, ju lutem kolegë të mi, qeveri lokale, të mos i harroni këtu struktura edhe pasi të kaloj ky virus i cili nuk i ka mbetur edhe shumë jetë këtu tek ne në Kosovë dhe në mbar botën. Do të kaloj për disa muaj. Mirë po, mos harroni edhe ju, edhe gjithë ne, që mjekët dhe infermierët dhe të tjerët janë gjithmonë në ballë, janë gjithmonë në front dhe janë gjithmonë linja e parë. Kështu që në vazhdimsi meritojnë të falenderohen. Kërkoj të mos keq kuptohem, mirë po, s'dua të harroj, të falenderoj dhe përgëzoj insistimin e pashoq të Zotit Amir Exhepi, të zonjës Yll Kanizije dhe të zonjës Hysnie Mustafa Shumolli për të arritur sot në këtë gjendje në të cilën jemi ne, grumbullu këtu natyrisht me ftesën e kryetarit dhe të kryesuesës. Gzim Kokollari tha më herët që të mbështetet edhe komuniteti shëndetësor me para. Kryetar Aliu, unë kam 2 apo 3 kërkesa për shkak që dola këtu të flas. Ne dim që gjendja financiare nuk është e mirë në shëndetësi, andaj kërkoj nga ju dhe nga drejtoresha e financave që to 50.000 euro që janë planifikuar të mirë nga ky sektor mundësisht të mos mirë, por të shtohen akoma më tepër për shkak se këta kanë nevojë. Dhe gjithashtu më duhet të them që
Këto 200.000 euro, po që se ne, kështu do të flisja edhe sikur tisha pjesë e qeverisë, më besoni. Edhe sikur ne kemi vetëm 1.000 familjet në nevojë, që numri tyre është më i madh, dhe të shpërndajnë vetëm për nga 200 euro se cilës familje, që është një shumë jashtëzakonisht simbolike, do të bëjshin 200.000 euro. Kështu që kërkoj që kjo shumë të mos jetë kaq shumë e shpërndam edhe në dezinfektim të hapësira publike edhe mjete tjera mbrojtëse. Kemi linjë tjetër buxhetore, ku është DDD-ja, ku është deratizimi, dezinfektimi dhe dezinsektimi, i cili mund të mbështetet ajo linjë buxhetore, pej malla dhe shërbime, me një vendim tjetër të kuvendit apo jo, të fuqizohet ajo formë, ajo pjesë, dhe kjo pjesë e prej 200.000 euro tjetë vetëm në pajisje, në mjete higjiene sanitare dhe ushqim, se besoni që numri familjeve është jashtëzakonisht më i madh dhe nevojat e tyre janë shumë të mëdha dhe në ditët në vijim do të jenë akoma më të mëdha. Këto propozimet e mia kërkoj që të shqyrtohen dhe i nderuara kryesuese dhe i nderuari kryetar, kërkoj që në javët në vijim, në pak javë në vijim, të ftohemi përsëri që të marrim edhe një vendim tjetër për largim, për ndamjen e mjeteve akoma më shumë buxhetore, për shkak se kjo është jashtëzakonisht e pakët. Faleminderit shumë. Faleminderit. Në cilën do formë tjetër, ne Lidhja Demokratike e Kosovës, siç e tha dhe Julka më herët, do ta votojmë. Nëse nuk kemi dikush tjetër që dëshiron ta ketë fjalën, atëherë drejtori, se kema Ademi ka fjalën. I nderuar kryetar, kabinet qeveritar, ju asamblesë të nderuar, media dhe gjithë të pranishëm, sot nuk do të flas në aspektin politik për arsye se mendoj që gjendja është më e rëndë se sa mendohet. Këtu u fol gjatë edhe për problemet që janë në shëndetësi, po t'i shiqojsh komuna tjera, Ferizaj qëndron shumë më mirë. Ne kemi kontakte me drejtarët tjerë të komunave, ata po përballen me një gjendje të rëndë. Për arsye se furnizimet nga ana institucioneve qendrore janë të pakta. Mos harroni vetëm 200 maska janë të ardhura nga Ministria e Shëndetësisë, që do të thotë vetëm për një ditë pune. Dezinfektant është vetëm 45 litra, alkohol 50 litra, veshje, një përdorimshe 200 copë, që do të thotë me këtë material mos të kishin qenë gjeturia jonë dhe donatorët tanë, ne gjendje të kishmi sot shumë më të rëndë. Sot personelit tonë shëndetësor nuk i mungojnë maskat, nuk i mungojnë dorëzat, nuk i mungojnë veshjet adekuate, dhe tash kjo vetëm falë donatorëve tonë dhe bashkëpunimit tonë, cilin e kemi kriju me ta, me qka dhe i përshëndes dhe i falenderoj. Sa i përket pagave, një fillim të javës janë pagu 2 paga për ata të cilit janë me Karitas, e treta mundohë bëhet sot, eventualisht nesër, qka do të thotë, ne me Karitasin jemi gati se barës. Mund tjetë një pagë mërënda, po edhe ajo shumë shpejt do të realizohet. Mirë po, kjo nuk ka ardhë për këto borgjë ndaj Karitasit për shkak që nemi këmë fajtorë. Nesa në votimin e buxhetit e ka bote vetën. Është dashur votohet ai buxhet për të pas mundësi ne të bëjmë zotime dhe pagesat në fjalë. Andaj juftoj gjithëve që të jeni ndihmë dhe krah tonin në këto ditë vështira. Për arsye se këto ditë nuk do të jenë
edhe këtë javë, po do t'jenë edhe në ditën vijim, edhe gjendja mund të rëndohet vazhdimisht. Andaj kërkoj nga ju që na dini kratë, na ndihmoni edhe me maska, edhe me mjete tjera që të nevojshme, kudo që mund t'i sigurojmë që personeli jonë të mos i ketë të mungesa. Sikur kemi menaxhuar deri tash, të jemi bashkë edhe të arrujmë qetësinë, të kërkojmë nga qytetarët të qëndrojnë në familjet e tyre, se vetëm me masat që i kemi marrë, me mbylljen e tregjeve, me gjitha këto e kemi arrit të kjo gjendje që e kemi sot, ku nuk kemi fatmirësisht infektuar fal jetëmirit i cili edhe ka qenë jashtë, uroj që të shërohet sa më shpejt. Andaj ju falenderoj edhe një herë për kontributin mirë, po mos harroni marrja e këtij buzeti do të heqë projekte kapitale. Marrja ati asaj shume për i frezët mjero do të le një projekt në ditët vijim pa realizu. Kështu që ne ndoshta do të detyrohemi në javët në vazhdim që prapë të marrim ndoshta masa të tilla për shtesë buxhetit, mirë po kjo duhet të keni parasysh në muajin vijim që mund të jetë pa realizimin e këtyre projekteve kapitale. I falenderoj. Faleminderit, drejtor. Nëse dëshiron edhe dikush tjetër ta ketë fjalën. Po Arjan. Pastaj Shqipja, pastaj Lulzim Abazi. Faleminderit kryesuese. Shumë po dalë edhe një herë për arsye se po jepën disa propozime. Konsideroj që nuk kem nevojë do të me politizu këtë ndarje të mjeteve. Edhe këto mjete, si çdo mjete tjera, do të menaxhohen do të përmes ligjit për menaxhimin e financave publike dhe çdo shpenzim duhet të jetë transparent dhe ka më bon bazë ligjit. Prandaj ne e dim gjithë që roli i kuvendit është ndarjen e buxhetit dhe monitorimin e shpenzimeve të tij, po jo në menaxhimin e buxhetit. Prandaj nuk kemi nevojë për komisione, se nuk e di çka ka më bëj komision, është shtabi emergjent i cili ka më marrë me këtë çështje. Zakonisht thotë kur nuk don më kryeni punë, formojeni një komision. Prandaj është mirë thjesht me kry punë ata që janë të e kry deri tash. Sa i përket ndarjes së mjeteve, ne mund dalemi secili këtu me shprehje sipas dëshirës, shuma, çfarë do. Tashmë me thonën e 1 milion, mirë po këto janë besoj mundësitë financiare. Është edhe ligji për financa i cili nuk lejon bashkëbartjen e mjeteve sipas dëshirës. Plus asaj ne duhet ta dimë që kuvendi komunal nuk mund me zaventsu qeverinë. Qeveria ka mjete më shumë, ne presmi që qeveria besoj i ka dhënë disa propozime dhe kemi mbështetur gjithë sektorët që u përmendën edhe nga kolegët tjerë. Prandaj ju lutem që ta përkrahemi këtë vendim formën si ka ardhur dhe do të japim një përkrahje edhe ekzekutivit që të kryej punët e veta. Përndryshe, nëse ka propozime tjera, atëherë thjesht ka me pasur edhe përçarje dhe thjesht ku bëhet politik. Faleminderit. Faleminderit Arjan, Shqipe ke fjalën. Do të më thonë të tërheqësh. Lulzim Abazi. Të nderuar anëtarë të kuvendit, shumë respektuar kryetari i komunës, kryesuesi i kuvendit, drejtorët të drejtorive komunale, media, shoqëri civile. Tash kur po përballemi me pandeminë e virusit COVID-19, kemi një shembull të mirë se si punohet përshëndetjen e qytetarëve. Është Ferizaj, pra, është kryetari i komunës me drejtorët të drejtorive, e shtabin emergjent që po bën një punë të jashtëzakonshme me masat e vendimet në mbrojtje të shëndetit qytetarëve. Për këtë jam i mendimit se të gjithë pajtohemi e dakordohemi se ky model i menaxhimit kësaj situate është për të përgëzuar e jashtëzakonisht i rëndësishëm për qytetarët Ferizajës. Ne si asamblej patjetër se kemi detyrimin të shpalosim idetë e të përfaqësojmë zërin e qytetarëve tonë. Jam i gëzuar që sot përveç 10 masave e vendimeve që ka marrë qeverisja Aliu për kitës me virusin COVID-19, sot para vetës kemi propozimin e kryetarit komunës që të ndahet një fond prej 200.000 euro për të dhënë ndihmë qytetarëve Ferizajës e institucioneve në vijën e parë të frontit me këtë virus. Kjo shumë financiare është jashtëzakonisht e rëndësishme e në kohën e dur
për të përballur në këtë situatë me lehtësi. Ferizaj në këtë situatë ka dhënë shembullin se di të jetë unik, di të organizohet mbi të gjitha, di të mbrojë shëndetin publik. E unë përveç përgëzimit të qeverisjes lokale kam një falënderim të veçantë për mjekët, infermierët, biznesmenët dhe të gjithë donatorët që kanë ndihmuar e po ndihmojnë vazhdimisht familjet skanore në Ferizaj, që këto ditë të izolimit t'i kalojnë më lehtë dhe më shëndetshëm. Ferizaj për fatin e mirë deri më tani nuk ka asnjë rast të prekur me koronavirus që ka pasur kontakt me bashkëqytetarët tanë. Ky rezultat është si pasojë e masave lokale të marra me kohë, kulturës së ferizajësve që të respektojnë vendimet si dhe unitetit të gjithë institucioneve përgjithëse që të reagojnë përkitazi me këto situata. Absolutisht është me rëndësi që sot pëndojmë këtë fond, që qytetarët e Ferizajës e punonjësve të angazhuar në këtë krizë shëndetësore të dalim zot siç e meritojnë. Prandaj për fund kisha një falënderim prap për gjithë mjekët, infermierët, policët, si dhe gjithë kontribuesit që kjo situatë të menaxhohet sa më lehtë dhe sa më mirë. Faleminderit. Faleminderit. Fjalën e ke Hatixhe. Nderuar kolegu Arjan, propozimet gjithmonë janë të mirëseardhura për anëtarët e kuvendit sepse jemi përfaqësues të popullit. Edhe komuna e Ferizajt quhet njëra ndër komunat më transparente, andaj me vendim të kuvendit po ndohen këto mjete dhe kuvendi ka të drejtën ta dinë se ku po shkojnë këto mjete. Fjalën e ka kryetori i komunës. Kryetor, nëse po gëzeme ke fjalën. Faleminderit kryesuese për fjalën. Kryesuese kisha pas dëshirë me qitë propozimet veç e veç në votim, për shkak se është çështje shumë e rëndësishme, edhe janë njerëz që realisht na kanë shkruar edhe kanë kërkuar që pagat e punëtorëve shëndetësor mundësisht të paguhen edhe ato në mënyrë sa më urgjente. Arjan, nuk është fund ton dëshirash, kjo që po thu për shpërndarjet të mjeteve, për shkak se ne gjithë e kemi marrë buxhetin e komunës Ferizajt, e kemi miratu këtë buxhet dhe dim saktësisht se çush janë të shpërndarë ato mjete dhe dim që në çdo projekt ka projekte më pak të rëndësishme për situata të tilla. Po ashtu është një vendim i qeverisë të Republikës Kosovës ku i lejohet 5% të shpenzimeve kapitale të destinojnë apo të ridestinojnë për këtë çështje, për COVID-19. Prandaj nuk është jo ligjore, nuk është absolutisht asnjë shkelje, sepse është vendimi i qeverisë të Republikës Kosovës që ja lejon komunave që 5% të shpenzimeve kapitale, që janë kaq çdo para ato për neve, sepse janë 15 milionë euro shpenzim, mbi 15 milionë euro shpenzime kapitale dhe 5% është kaq një shumë që besoj që do t'ja lehtësonte punën secili drejtor që prek në terren më përballë me çështjen e kësaj pandemie. Po ashtu i ndihmon sigurisht edhe kryetorit, ne jemi të gjithë bashkë këtu, natyrisht për mja lehtësu punën ekzekutivit. Faleminderit. Faleminderit Gzim, po besoj që jo vetëm te, po gjithë anëtarët e kuvendit keni lexuar ligjin për qeverisje lokale dhe e dini që nuk mujnë asnjë propozim me pasën më tepër të seancat e jashtëzakonshme. Thot vetëm një pikë e rëndit të ditës, kështu që sot dhe kemi vetëm që të propozim hera tjera e shohim si do të procedojmë. Po, Arjan? Replik, po. Faleminderit, sa me repliku me kolegë do thotë, që na kuvendi e ban edhe ndarjen e buxhetit përgjithësi. Mirë, po na kur nuk formojmë komision për me kontrollu ç'ish po shpenzohet buxheti, sepse është ekzekutivi për atë çështje dhe çdo herë në çdo 3 muaj marrim do thotë raporte financiare ku shihen tyrat edhe shpenzimet që i ka bërë kuvendi komunal. Po më ekzekutivi komunal. Prandaj edhe në kuadër të këtyre mjeteve me siguri do thotë në raportin e radhës financiar kanë me ardhur edhe forma se si është shpenzuar ky buxhet. Sa i përket
Domthonë propozimeve tjera, e tha dhe kryesuesja, do të na kemi këtë propozim nga ekzekutivi, nëse e kemi sinqerisht mi përkrah, atëherë kjo është propozimi që na ka ardhur, është mirë mi mbështet, nëse në të ardhmen ka nevoja tjera, me siguri ka më ardhur edhe kërkesa tjera, të cilat kishim mi mbështet. Faleminderit. Faleminderit Arjan, po më duket që nuk kemi diskutimet e tjera nga anëtarët e kuvendit, atëherë ke fjalën kryetor. Faleminderit, e nderuar kryesuese, të nderuar anëtarë të kuvendit. Ajo që po flas për fundit sot për këtë pikë është më shumë siç e nisa në fakt fjalimin tim të parë, kur e thash se fjala ime e parë në këtë fjalim është falënderimi. Edhe për përfundoj me falënderimin, por ju falenderoj gjithë anëtarëve të kuvendit që pavarësisht propozimeve diverse, gjithçka që u diskutu, në fundit krejt ishin me një qëllim. Domthonë qëllimit se si me u përball ma fuqishëm edhe ma fitues me dal me betejën e Covid-19. Prandaj falenderoj secilin që i dhanë këto propozime dhe diskutime në favor të kësaj. Mirë po, unë ngritën në disa çështje sa për sqarim, se unë besoj se ketimi në dakordësi të plot për atë që çfarë vendimi kemi me marr, po vetëm disa që mos me dal të pasqaruar nga ajo që u tha këtu. Po nisim nga fundi, nga gëzimi, gëzim nuk janë 15 milion euro investime kapitale, minus 5 janë, është buxhet që është miratu në shtator, nuk janë 15 milion euro, janë më pak, por e dha një propozim që në fakt unë do doja ta kisha pjesë të fjalës përfundimtare edhe zoti Karameta. Ne prap mund të mlidhemi kështu siç jemi mbledhur sot, edhe në bazë të asaj se si zhvillohet situata, ne mund të takojmë dhe të marrim vendimet merituare për situatat që na presin. Kjo lidhet edhe me ato se pse kushtimisht me thonë nuk është tirë seanca në një farë formë u tha me një kontest tjetër. E që e tha me një lloj përgjigje zoti Kokollari te 5%. Ne kemi bërë kërkesë. Unë jam antar i bordit të Asociacionit Komunave të Republikës Kosovës. Si kryetar të komunave kemi bërë kërkesë ministrit të financave dhe të transfereve, zotit Bislimi, që në vend që ne t'ju mbledhim kështu siç ju kemi mbledhur sot, nuk kemi dashur në fakt t'ju mbledhim, që t'ju mundojmë, e më shumë se sa t'ju mundojmë, t'i respektojmë rekomandimet e Organizatës Botërore të Shëndetësisë që sa më pak të ketë tubime publike. Prandaj duke pasur parasysh këtë kërkesë të OBSH-s, ne kemi drejtuar një kërkesë i Asociacionit i Komunave që na liroj Ministria e Financave pa vendim të kuvendit, sepse ligji mundson ato që thatë dhe ne kemi kërkuar që pa vendim të kuvendit të kemi në dispozicion ato mjete, në mënyrë që t'i shfrytëzojmë për qëllimet. Po si të tjetë është kjo seancë dhe nuk na ka leju, prandaj këto janë arsyet pse janë të udhëtuar seancat gjithandej kuvendeve komunale, pasi s'është mundësuar siç e thash nga Ministria e Financave, por kjo nuk na mohon për atë drejtën që ne të takohemi seriozisht edhe për investimet kapitale që i përmendet edhe ju, edhe zoti Zariçi, që pastaj në varësi të situatave ne të reagojmë dhe të miratojmë buxhete që janë të nevojshme dhe që janë në mundësi që ne të miratojmë. Por atë që e tha dhe zoti Meri, fjalën kryesore du ta ketë qeveria e Republikës së Kosovës, sepse ajo e ka në disponueshmëri mundësinë më të madhe që të mbështesë përballjen me Covid-19 e po ashtu edhe të mbështesë komunat, sepse po besoj shumë e qartë situata kur përballja kryesore në fakt është në komuna, sepse në komuna edhe kemi spitalet regionale, edhe kemi edhe qendrat kryesore të mjekësisë familjare, prandaj edhe si asociacioni komunave kemi kërku buxhet shtesë, edhe kjo është një arsye që ne nuk kemi dashur që të thirrim seanca dhe të marrim nga ato buxhete të pakta që i kanë gjitha komunat, jo vetëm komuna jonë për këtë përballje, kemi dashur që të ketë mbështetje nga qeveria. Janë zotuar se do të jetë një fond për 10 milion euro, ta shohim se si po shkon edhe çështja e 10 milion eurove, fond që mund të jetë kushtimisht në disponueshmëri të komunave, por ende nuk është sqaruar këtë kjo situatë se si do të mund të jetë në disponim dhe se si mund të jetë në shfrytëzim. Lidhur me planin se si do të shpenzohen buxhetet, unë besoj se i dha përgjigjet zoti Gzim, zoti Burim të dha përgjigjet, pak a shumë. Dhe në situata emergjente dihen se si shpenzohen parat dhe qëllimit që i shërbejnë këto, po gjithsesi ka pasur ka dhe do të ketë transparencë, sepse kjo qeverisë është shuar dhe do të shuhet për transparencë, e kjo lidhet edhe se përket çështjes komisionit. Ne nuk kemi nevojë të formojmë komision, nuk di
kush mund tjetë ma kompetent, fjala po bie se sot qendra për punë sociale dhe drejtoria për punë dhe mirëqenie sociale, kur ata vite me radhë, me dekada, se jo me vite, po me dekada, janë duke u përballë me këto familje skamnore. Dhe ata, në fakt, dinë situatat, ma shumë se sa familjarët e atyre familjarëve të familjeve në nevojë, sepse çdo ditë jetojnë me ato familje. Dhe pikërisht gjithë këto pako ndimash që ne i përmendëm e që janë afro 2000 vetëm nga organizimi apo bashkëveprimi jonë që ka ndodhur i komunës së Ferizajt, është pikërisht me qendrën për punë sociale dhe me këta njerëz, sepse ata i njohin më mirë. Plus e përmenda faktin edhe një herë për e ripërses. Është një mbështetje e fuqishme e organizatave të ndryshme të bamirësisë, por edhe të komunitetit të biznesit, të cilëve mund t'ju hyjmë në hak, sepse nuk ja vdim madje edhe emrat e kompanitë edhe shoqatave që janë të panumërta që janë të mbështet. Prandaj kjo situatë në Ferizaj me këtë bashkëveprim të përgjithshëm dhe me këtë solidaritet kaq të madh është menaxhuar dhe po menaxhohet mirë. U tha se si të mbështeten dhe kompanitë publike, edhe kjo është kërkesë që ne kemi adresuar si asociacion i komunave në adresë të ministrive të linjës, sepse komunat nuk kanë mundësi të mbështesin, madje edhe krejtësisht ligjërisht nuk mundemi. Fjala po bie është shumë e padrejtë sepse unë dëgjova shumë fjalë meritore tuajat për kompaninë pastërtia, respektivisht për punëtorët e kompanisë pastërtia. Dhe është për të ardhur keq që pikërisht në pakon emergjente, pikërisht ta njerëz, ta janë frontmenat hiç më të bardhët. Njerëzit kryesorë që të bëllon një kontribut të jashtëzakonshëm janë njerëzit që punojnë në kompaninë pastërtia. Dhe është paradoksalisht keq me të ardhur që kundër kërkesës që ne kemi bërë si bordi i asociacionit, si asociacioni i komunave, nuk janë futur në pakon emergjente. Ka të dia që ndoshta edhe në mënyrë jo meritore janë pjesë e kësaj pako emergjente, po këta janë shumë meritore dhe nuk janë futur, ndërsa inspektorët janë futur pas insistimit tonë. Inspektorët komunal, e këtu ne kanë pohorën pastaj edhe inspektorët e nivelit qendror, qoftë ata të administratës tatimore, të punës e të tjerë, po që janë pak krahasimisht më pak ngarkuar se sa inspektorët komunal. Po kur janë fut me një pakur, po kërkesa jonë ka qenë që të futen edhe këtë rast kompanitë publike e në mënyrë të veçantë kompania pastërtia, punëtorët e tyre, po fatkeqësisht nuk ka kaluar. Dhe ne nuk kemi mundur direkt të involvohemi për shkak se ju dini këtu janë kompani regionale dhe janë me kompetenca edhe të duhe dhe ne jemi duke u munduar që me i shtyp përpara në kuadër të kompetencave të qendrës. Duke u kthyer ajo që na ka miratuar në fakt, diçka është pe Komisionit Regulativ Prokurimit Publik, domon ato kërkesat që ne kemi bërë për 5% e masës monetare që kemi në disponishmëri me ligjet në jetën tonë normale, ndërsa ne kemi kërkuar që të shfrytëzojmë këtë emergjencë në mënyrë që të përgjigjemi me sfidat, na kanë miratuar që gjithçka që është në mundësi për të zhvilluar procedurë prokurimi të shfrytëzohen domon procedurat e negocimit. Kjo është një lehtësim, sepse në emergjencë nuk kemi kohë ne tash një muaj gjys të zbatojnë procedurat në rrethana normale, pra KRPP i ka dhënë mbështetje gjithë agjencive buxhetore që pra të shfrytëzohet kjo mundësi dhe që realisht ne të jemi në mbështetje qoftë për çështje të ndryshme të masave mbrojtëse në aspektin shëndetësor apo edhe për çështje të tjera. Unë edhe një herë, siç thash në fillim me kësaj fjale, po e përfundoj me ato që vërtet ju falenderoj shumë gjithëve për gjithë kontributin që keni dhënë. Edhe një herë ju kisha kërkuar për juve që të jeni shumë aktiv, jo vetëm në komunitetet që i përfaqësoni, po kudo ku jeni, me gjitha mënyrat dhe me gjitha mjetet që keni në dispozicion të kontribuani, sidomos gjatë tyre 2 javëve që janë para nesh e që kanë me qenë bukur shumë sfiduese dhe ju jeni duke parë edhe trendin se si është duke shkuar edhe në shtetet e rajonit, ka një ngritje në shtetet e rajonit, prandaj po kërkoj edhe një herë një angazhim në të veçantë shtesë përmes postimeve, përmes angazhimeve publike dhe të tjera që të kontribuoni që të vazhdoj ky shembull i mirë i Ferizajt, të vazhdoj ky shembull i mirë i qytetarëve të komunës së Ferizajt, që ata të qëndrojnë në shtëpi, sepse e vetmja masë
më e fuqishme mbrojtëse në fakt është përveç atyre masave të tjera është qëndrimi në shtëpi. Prandaj unë do përfundoj këtë fjalë duke adresuar juve dhe gjithë qytetarëve të komunës Ferizajt, qëndroni në shtëpi është mbrojtja më e sigurt ndaj COVID-19. Ju falenderoj gjithë. Faleminderit kryetor, po kalojmë te votimi, atëherë kemi propozim vendim për ndarjen e mjeteve në shumën prej 200.000 euro në mbështetje të luftës kundër pandemisë COVID-19. Kush është që të kaloj kjo pikë e randit të ditës? Gjithë të praneshmet, kundër nuk ka abstenim ju, atëherë kalon kjo pikë e randit të ditës. Me këtë dhe po e mbyllim këtë seancë të jashtëzakonshme, duke uruar shëndet e të mira në familjet e juaja.